Mund të shkaktoj probleme. Ju e morët vetë dosin tuaj dhe kur shikon njerëzit që kanë shkaktuar gjitha të probleme në familje, ka të tjerë që i kanë çuar drejt pushkatimit, mund të krijohet një konflikt, një për pushkat. Për hakmarje. Kjo që për... them unë për pushkat, nuk e di çfarë unë do të thjera, po unë kam qenë edhe atje dhe pa pas marrjes dosjes. Jo, prandaj them, më ka krijuar, shikoj, më ka ndryshuar vetëm respektin ose atë që e kisha për ta, jo, nuk është se nuk dyshoja për një pjesë, të krijon një lloj neverie, nuk është se të krijon një gjë, por është shumë e rëndësishme ta. Pse? Nuk është justifikim që unë edhe për të përmjekurit, për pjesën që po thot atje, edhe për familjarin tënd që mund të jetë bërse, mund të ketë familje, unë shqyfir zotit s'kisha në një të familje. Bile, ishte shumë me, se po të them, gjithë familja, edhe kushurin të parë dhe kushurat e parat babajt, ishin vënë në ndjekje të sigurimi shtetit, mos zirin në një gjë për babajin, e, kubin, edhe burrat e tyre, që nuk kishin lidhje, nuk kishin as të përmjekur një pjesë atyre. Pra, një list me afër 70 persona në dosjet babait që ishin të afër tan në rreth kushtrimit të parë ishin vënë në ndjekje. Edhe ata s'kishin lidhje fare, po që mund të takonin babain dhe mund të dinin një informacion. Po kjo ishte. Por ka një gjë, ti ke sa thon ta që u detyrova, si u detyrove? U detyrove që mos të ka që bën në burg. Thotë ai s'do futesh në burg, do spionosh tjetrin. Të mos vesh në burg ti dhe të pushkatosh tjetrin. Shish ki privilegj. Se privilegjet da e ka pranoj, punoj për ty, po jo të vetë pushkatoj tjetëri. Unë të kam thënë që ka pas raste, për shumë rasti poetëve të librazhit, ku e vran tjetëri një thanë firmos, e vran Gensin, e atë Wilsonin dhe i thanë Gensit firmos. Tani që të falim jetën, jo tha i do vritën bashkë me vlajndim. Pra i dha jetën. Kështë është rast është shkuar në dosi, kështë rast unikal, po ka shumë raste të. Ti tani ka marrë një burs, po themi, se ka shumë raste, edhe ne i dim dhe publike, që një që vinde nga Shtreka, për të shkuar në shkollë të lartë, ka spionuar dhe, se të veshti në shkollë dartë, po atjetër, e të qosh të tjerët pasaj në kamp, në tepelen, që të vdesin nga uria fëmijët e tjerëve, se do të veshti në shkollë dartë. Po një rrë, është pak individualist nga po, në tjera. Po, është justifikim, nuk mund të pranosh të bashkëpunosh në krim për përfitim. E një ta gjë është, gjithë bashkëpunëtorët të botë që dënohen, për përfitim e bëjnë të bunë. Po vrasin njerëz, po, e një ta gjë, ti falim dhe ata të nazizmi, se dhe ata për përfitim e bërë. Pse ata si falim dhe këta i falim, se e kuptoj. Mirë, tashmë në parlament janë edhe disa nisma të tjera. Ka rëndësi ky ligj që besoj do hyjë në fuqi do bëhet ky ka rëndësi i zbatueshëm aktualisht, domethënë pa këto nisma të tjera. Jo, ky ka pjesën e vet të rëndësisë. Nuk është i plot, nuk është atje ku duhet të jetë ose ku duhet dali pak të tjerat. Por të them një gjë. Tani momentalisht asu mund të fshihet. Ka pas të akuzuar, ti para se ty në ligjin në fuqia, ose para se të bëj. Bërë ti si njo jemi, jo si jemi, tani edhe në nivellet lartë. Tani si kur i kam parë... Shantajoni njëri tjetër. Si kur jo, po si kur u ka... Po dhe ata që akuzoheshin se në Shqipëri ka një problem masë, si sa ka pranuar njëri që jam spion. Pas 160.000 spion. Asë një dhe kur i thua, thotë, ma kanë manipuluar ata, ma kanë bërë ata, jo po kam qenë, po s'kam spionu, ata së të linin pa qenë spion, jo më të ishe, të kisha firmosë dhe të linin ata, dhjetë si që sigurimi shtetë, problemi është i tillë që, ky ligj ka bërë atë. Do çdo njeri vetë hap. Mediat e marrin nxjerrin ja ku e ke mos gënjem. Të paktën në moralisht dhe ti e di sa ndikon. Folëm që para emisionit që kjo puna e korrupsionit është bërë si kështu si merit tani, është bërë si qytetar nderi kush është i korruptuar, po prapë te spioni kur i thua spion, opinioni publik reagon keq. Pra akoma nuk e ka fituar të qytetar nderi spioni sigurimi. Do jemi në fazën që përçmohet nga opinioni publik, edhe besoj që për këtë arsye ka efekt.